Policia ka goditur një tjetër rast të trafikimit të heroinës duke vënë pranga një person. Aksioni është zhvilluar nga policia kufitare në portin e Durrësit, ku është sekuestruar një pako me 500 gram heroin, ndërsa është arrestuar 35 vjeçari në kë. Një pako me peshë rreth 500 gram me lëndë narkotike e dyshuar heroinë është sekuestruar gjatë kontrollit të një makine në portin e Durrësit. Droga u gjet pas skanerit që është bërë mjetit tip Renault me drejtues shtetas iniciale NK. Gjatë kontrollit të imtësishëm të mjetit, policia i gjeti dhe sekuestroi në cilësinë e provës materiale një pako me peshë rreth 500 gram me lëndë narkotike e dyshuar heroinë. Në përfundim të veprimeve, specialistët për hetimin e narkotikëve në drejtorinë vendore të policisë Durrës bën arrestimin në flagrancë të shtetas iniciale NK 35 vjeç, banues në Durrës, informoi policia e Durrësit. Materialet e dimori kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Durrës për veprimet e mëdhenjshme, për veprat penale, trafikimin narkotikëve.